Partia Demokratike ka publikuar të tjera prova që tregojnë favorizimet klientelistë të kryebashkiakut Erjon Veliaj ndaj biznesmenëve të afërt me të. Antari kryesisë së PD-s Berin Kliçi, i cili denoncoi disa ditë më parë se si favorizojnë nga bashkia kompania Arlis në biznesin e dherave, publikoi dokumente që tregojnë një tjetër skem ku përmes bashkëpunimit të Veliaj me ministrin e brendshëm të asaj kohe Fatmir Xhafaj, kjo kompani në pronësi të Armando Lilo ka përfituar leje ndërtimi dhe truallin e disa godinave shtetërore përmes vendimeve që kanë miratuar Veliaj e Xhafaj. Quhet Armand Lilo, pronar i kompanisë Arlis Ndërtim, i cili ka përfituar trajtim preferencial në mënyrë të përsëritur. Më datë 21 shtator 2017, Erjon Veliaj i jep kësaj kompanie një leje ndërtimi për projektin famoz në rrugën e Kavajës Square 21. Pron mbi të cilën janë të regjistruara disa ndërtesa në pronësi të shtetit. Disa muaj më vonë, me propozim të ministrit të atërshëm të brëndshëm, Fatmir Xhafaj, miratohet VKM-ja që kalon në pronësi të bashkisë Tiranë plot 13 prona dhe ndërtesat mbi to. 5 muaj më vonë, bashkia Tiranë dhe Arlis Ndërtim nisi negocimin për ndërtimin e një godine disa katëshe, e në këmbim bashkia do t'i jepte kompanisë Arlis Ndërtim trojet e lartë përmendura, bëhet fjalë për pasurinë, truall, 6.399.78 metër katror. Dërsa i bëri thirrje strukturës së posaçme antikorrupsion të hetoj, Kliçi denoncoi edhe konfliktin e interesit që disa drejtues të SPAK kanë me kryebashkiakun Veliaj, pasi familjar të tyre janë të punësuar në bashkinë e Tiranës. I bëj thirrje publike SPAK-ut të sekuestroj të gjitha vendimet e Këshillit Bashkiak Tiranë, vendimet e Këshillit Ministrave, kontratat dhe lejet e ndërtimit për këtë subjekt. Ende nuk ka as edhe një reagim, edhe pse ka dyshime shumë të forta dhe informacione të besueshme se drejtues të strukturës të SPAK-ut kanë konflikt interesit të drejt për drejt, pasi kanë familjar të tyre të punësuar në pozicione kyçe në Bashkinë e Tiranës. Antari kryesisë së Partisë Demokratike deklaroi se të gjitha dokumentet e publikuara në deklaratën për shtyp do t'ia dorëzojë edhe kreut të SPAK Altin Dumanit.